Këtë të mërkur, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha u thirr në komisariat për të dhënë edhe dëshminë e tij për policinë, në lidhje me incidentin që ndodhi ditën e martë gjatë fillimit të protestës. Por Berisha nuk ka pranuar të jap deklaratën e tij, këtë e bëri të ditur zëdhënësi Alfred Lela në një reagim në Facebook. Më marrin gazetarë për të më pyetur, a ka marrë Berisha thirrje për të dëshmuar në polici dhe kur do shkojë? Pra Berisha duhet të dënjoka këtë polici kulime politike dhe ta shpenzojë, qoftë edhe për një minutë me të, sikur dëshmia e tij nuk u dha plot publikisht dhe sikur nuk u pa gjithçka publikisht. Sikur dhuna në fytyrën e tij dhe të opozitës nuk mjafton, policia duhet të bëjë mrapsh nga seria provokimeve dhe të rrinë në vrimën e saj që qel betera këmb korrupsioni. Ndërkaq agresori që goditi liderin e Partisë Demokratike 31 vjeçari Gerçeu, i është dhënë edhe masa e sigurisë nga Spitali i Traumës, aty ku është dërguar ditën e djeshme pasi pësoi dhe lëndime të shumta. Nga komisariati numër 1, policia i ka komunikuar dhe arrestin Sheut për veprën penale goditje për shkak të detyrës. Gjithashtu truprojat e Berishës u shoqëruan gjatë mesnatës në polici, por gjatë ditës së sotme janë lënë të lirë. Në dëshminë e tyre truprojat kanë deklaruar se vetëm kanë parë një person që është futur dhe kanë qelluar liderin e Partisë Demokratike dhe për këtë arsye kanë ndërhyrë edhe ata për ta neutralizuar duke bërë detyrën. Ndaj tyre nuk është ngritur asnjë procedim penal dhe tani janë lënë të lirë.